Good job. Se mi-a îndoit. Așa, măciore, dacă. Măcea? Măciore. Măciore. Măciore, mă grize, grize, mă țâmbile. Măcea? Măcea? Mă țâmbile. Eu țâmbile, ești pe schimb. Țâmbile. Să știi în șau ce e, mă mai abet. Marina, hai că tu țâmbila mișină? Da, ce mobil e. Da. Nu vedi, pse nu këta po mërë mali, hiq për i këtë shpi. Nuk do të marë? Jo. Ma shumë të të një. Ja, kam mësu qdo milimetër për mëllë. Se fletë si kur mbaron nesër. Ke, akoma. Mbaron qëtu, në. Që se shkojnë finale, mare. Që se nuk shkojnë finale, për mare. Në e kuptej që e... Ja pasan futë këtë. Ke shumë dhe bretë. Nu te poți. E di? Le piva. Nu. A? Mi. De șacat, poți. Ave, mă, mi. Tu poți să te șacat. Mi. Tu te mbil. Tu te mbil, pa? Ki? Ai, să te mai cap dot. Nuk të cëmbilat. Nuk të cëmbilat. Cëmbilje këtë e dhe. Po pra, na, kjo është cëmbilje. Qa? Pa e që i buan e diqar? Cëmbilje pra. Me e tjetë, po, të me në gujt. Qa bërë? Bërë pra. Jo. Kam tërë. Për i kujë, se ashtë të pokëtë? Po. A i themë nga ti i silome? Po. Sigur pa kam dhejtë. Si lua ndej? U shqen. A këtë. Kjo është me i keqë se kjo... Kjo është i papam, kjo kësejet, që ta këllë që kemë që të tërë. Forcë. Në kejë forcën? Një për... Një forcë për kërë dalë është. Për kërë mërë.